Portat, dyert, dritaret me gozhda të ndryshkura, telat dhe materialet të tjera të çliruara nga jeta e përditshme si detaje, janë personazhet e veçanta të grafistit Ymer Shaqiri, të cilat interpretojnë lashtësin, vuajtjet dhe realitetin e këtij vendi. Në ekspozitën e tij personale në Galerinë e Arteve të Kosovës, përmes punimeve të tij ndryshon debatin tradicional rreth së bukurës, duke përdorur këtë material të ilustruar me forma dhe ngjyra të grafikës që të bëjnë për vete. Kuratori kësaj ekspozite, Zeni Ballazhi, tha se punimet e prezantuara në këtë ekspozite sjellin artistin Ymer Shaqiri në një format tjetër. Janë punë kryesisht të karakterit piktural, dhe më thënë janë punë të kombinuara teknikisht, të punuara me cikle, varësisht prej ambientit të cilin ata e rrethon. Përderisa profesorët e Ymer Shaqirit, piktori Esat Valla dhe disejneri grafik Shyqrin Nimani, vlerësuan vlerat originale dhe profesionale të artistit të përdorura në punimet e ekspozitës së tij personale. Ajo çka është me publikin më tepër këto motivet tona ku janë dyert drejtorët që e përshkruajnë Kosovën tonë, mirimin tonë, ato e bartë këtë me veti kudo që shkon. Unë jam masë i bindur se i pash që ka vlera, jashtëzakonshme figurative. Dhe ky lund me kompozicione, me disa elemente figurative. Artisti grafik Ymer Shaqiri veprimtarinë e tij e ka ushtruar edhe në vende të ndryshme të botës, me në fokus kryesor Gjermaninë, shtetin ku edhe jeton. Mirë po ai tha se askund nuk ndjehet më mirë se kur ekspozon në vendlindjen e tij. Edhe diçka dishta me thonë, unë kam ekspozita në Gjermaninë edhe jashtë, por nuk jam i lumtur se më hap në vendin tim. 70 punimet e grafistit Ymer Shaqiri do të jenë të ekspozuara në Galerinë e Arteve të Kosovës deri më 10 mars.